So too the borders duhet jenë të kthyera në këtë mbledhje. Pra mund të themi sinqerisht se popujt e botës vazhdojnë të besojnë në premtimin e një të ardhmeje më të mirë, ndërsa na shohin të mbledhur këtu. Dyshoj seriozisht për këtë, dhe kjo është diçka me cilën të gjithë duhet përballemi nën këtë qatin e Kombeve të Bashkuara. Ne duhet kemi kurajën të pranojmë se sfundi veprimet tona shumë shpesh kanë qenë larg përmbushjes së pritshmërive të popujve që deklarojmë se u shërbejmë. Herë pas here, OKB-ja nuk ka mundur të përmbush shpresat e ne, popujve, dhe frika për të ardhmen vazhdon të rritet kudo, në lindje, në perëndim, në veri e në jug, ndërsa krizë pas krize bie mbi ne. Këto kriza kanë shkatruar terrenin e përbashkët, na kanë përçarë mëtej, e megjithatë, edhe midis kësaj tragjedie, në mënyrë konstante kemi çuar dëm mundësitë që secila krizë na ka paraqitur për një ndryshim kuptim plot. Pra si t'ja nisim të rindërtojmë atë besim që është gryer? Si të vërtetojmë që veprimi shumëpalësh nuk është thjesht një fjalë bosh, por fuqia që mund të zgjidhë vërtet sfidat që po shfaqen e ato të ngushtme të kësaj kohe? Si të dëshmojmë që fuqia jonë kolektive nuk është thjesht më e madhe se sa përpjekjet e fragmentarizuara të shkëputura e ndonjëherë veprimet destruktive të kombeve individuale, por e vetmja rrugë zgjidhje që kemi për të shpëtuar që njerëzimi të bjerë në kollaps para syve tanë? Si të frymëzojmë në vend të demoralizojmë njerëzit e zakonit, shëmjetët e cilve shkatrohen ditë për ditë nga veprimet e papërgjeshme të fuqive të vogla e të mëdha të globit, përfshin Europë, ku një luftë e re ka vënë në pikpyetje jo vetëm gjithçka që dikur mendonim të padiskutueshme, por edhe ekzistencën e njerëzimit të përballur me kërcënimet e marra të hapura për përdorimin e armëve bërthamore. Sinqerisht, nuk i kam të gjitha përgjigjet, në mos asnjë. Por një gjë është e qartë, që bota ka ndryshuar dramatikisht, që shprehet se Kombet e Bashkuara janë themeluar 8 dekada më parë. E duket sikur kemi humbur atë që është arsyeja pastër që ky institucion mbetet i pazëvendësueshëm. Këtu duhet ja nisim. Duhet përpiqemi me përpjekje të mëdha që të rimarrim ndjesinë e përbashkësisë që ka humbur. Jemi buzë një rreziku të jashtëzakonshëm dhe askush nuk është i sigurt, pavarësisht pozitës gjeografike, madhësisë, pasurisë, fuqisë, pavarësisht sistemeve politike apo shoqërore. Sfidat tona janë të ndërlidhura thellësisht, në qoftë se nuk përballemi me to me një rend të rienergjizuar. Shumëpalësh do të dështojmë gjithë së bashku. Veprimi shumëpalësh nuk është një zgjedhje, është nevojë urgjente. Problemet me të cilat përballemi sot, qofshin si rezultati veprimeve a mos veprimeve tona, kërkojnë përgjigje kolektive. Ato janë shumë të skajshme e shumë globale për të përballur përmes përpjekjeve të izoluara apo përmes veprimeve konfrontuese. Shqipëria mbështet plotësisht paktin për të ardhmen dhe gjitha angazhimet e saj, por më lini të theksoj, angazhimet të vetme nuk janë të mjaftueshme. As pak, ato duhet përmbushen, duhet zbatohen. Fjalët, qëllimira duhet transpohen në vepra e veprimet përbashkëta, e nuk mund të them që kjo duhet jetë. Nërkohë që Shqipëria mund të jetë një vend i vogël, por i ka dhënë botës shembuj të mirë që është çuar për të mbrojtur humanizmin tonë përbashkët. Gjatë luftës dytë botërore, Shqipëria u shndrua i vetmi vend në Evropë që kishte më shumë hebrej pas luftës e parasaj. Komuniteti hebrej u rrit 20 fish gjatë holokaustit familjeve muslimane të krishtere, që i mbrojtën nga nazistët. Mësë fundi, pas shkatrimit e rënjes Kabulit në duar e talibanëve 3 vjetë më parë, ne strehuam disa mira afganë që në të kundër do të kishin përfunduar në rrethin e 9 të therit. Shqipëria po kështu i ka thënë botës shenjtore më të re, Nën Tereza, e cilë jeta e së cilës ka mishuruar dashurin për njerëzimin. Na ka kujtuar se jo të gjithë ne mund bëjmë gjërat më të mëdha, por mund bëjmë gjërat vogla me dashuri të madhe. Ky është parimi të cilit i qëndron Shqipëria. Dhe kjo është ajo me cilën re kemi të veprojmë. Dhe ky është burimi i frymëzimit tonë për të mbështetur transformimin e urdhrit, e qendrës së urdhrit botëror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeshtetit tonë Tiranës, si një qendër e re moderimi, tolerance e bashkëjetese të paqit. Faleminderit gjithëve. Falenderoj kryeministrin e Republikës së Shqipërisë.